Debutimi me t'jesh futbollist dhe të përfaqësosh vendin tënd është një ndjenjë që seriozisht nuk mund ta përshkruash sepse është gjëja më e mirë që i ndodh një futbollistit në karrierë. Edhe për shkak që nuk kam qenë që 2 vite nuk kam qenë në kombëtare, por nuk kam pas minuta. Kjo nuk e zbej asnjëherë dashurinë për shtetin dhe çdo herë nuk ka rëndësi kur dhe sa, por është kënaqësia më e madhe të jesh pjesë brenda e kombëtarës. Unë ndoshta komendrua edhe ekipe tjera, por kënaqësinë që ta jep kombëtarja Fanella Kosovës nuk ka asnjë gjë më të shtrenjtë në jetë. Po duam të kthej veç pak në kohë, ç'është është ndjenja kur të vjen ftesa? A e ke ditë paraprakisht apo ka ardhur pak si befasi kështu momenti i ftesës, ç'është e ke përjetu? Me thënë drejtën kemi pas luajtur me Dinamo Zagrebin në Prishtinë dhe ne e fitojmë atë ndeshje 2-0. Edhe ka qenë një ndeshje e mirë e inja dhe ka qenë selektori aty. Dhe pas intervistës isha me Arden Sadikun në ndeshje, pas ndeshjes në intervistë me Arden Sadikun dhe ai na pyeti pse lojtarët e Kosovës nuk ftohen edhe çfarë performance. Edhe me thënë drejtën isha të nesër të kisha pushim në shtëpi, isha me momin tim duke nejt, edhe merr president Arsim Kaboshi merr në telefon dhe vetëm ma dërgën ftesën, thot urime, ato që e ke pritur më shumë kohë të ka ardhur dhe për mua ka qenë një me thënë drejtë që më kanë pështu lëtë, sepse është gëzim i madh që të merr ftesën nga kombëtarja dhe jam gëzuar tepër.